Mira, mos fol në kohën e shkuar. Mirë mbrëma të gjithë dhe dashunit, nëse keni ardhur në Fix Fare për këtë të njëjtë. Fix mirë mbrëma, mirë mbrëma vajza, vajza mirë mbrëma vajza. Që keni shintilante sot. Çfarë? Ëh? Rrezatuese. Si ishte thyrje? Shintilante. Shintilante mor. Shintilante me fjalë të reja tash. Spanjolle, italiane. Mirë sot, mirë sot. Mirë. Alo? Si jeni sot? Kë po pyet? Po pyet sa miqtë mi më vesh. Alo, a jeni mirë sot? Që kanë hallet, vetëm do i zgjidhim hallet, po pritje. Normal, po i the si jeni direkt te hallet do dalin. Jo, ne unë mendoj që njerëzit duhet të pyetur. Ore përveç halleve që keni ju. Si je sot? Jo. Njeriu duhet të pyetet, a je i lumtur? A je i lumtur, po. A je i lumtur me hallet që ke? Po, po, domethënë ideja është që po të pyesun ty Xhemi. Përveç halleve që kemi me këto qeverisë me këto. A je lumtur ti Xhemi? Me ty këtu në krah unë nuk di, Zoti më ruaj mend të kokës. Por le të dëgjojmë qytetarët e mund. Hajde, dëgjoj. I ka pyetur foni, a janë të lumtur me këtë pozitë dhe me këtë opozitë? Ha një herë. Në këtë pjesë për halet e tua? Ha, zgjat të di fare, po dua të di, a je i lumtur me këtë opozitë, këtë pozitë që kemi? E fare. Bile, madje, i bëj thirrje, pensionistave, si puna ime që s'ka rrit as jo, mos të votojnë as Berishën, as Edramën. Atër, kush problem? U këto, me shfar shikojnë, dhe me shfar ndëgjojnë, lumëzët ne që jetojnë. Lume, lume, sa mirë jetoni, Amerikës ja kaloni. Ja super kalojmë, ja super kalojmë. Fotin i me një atleta dhe 6 mujë kalojmë. Pas 6 mujë duku prapë. Prapë. Pala shqyqy që e kena rritë kësë dite dhe në ka zvilit gjithë bota, sa mirë shkojnë, si që në tezësh, jo si vlezër. Apo ja? Dhe si të zhjenë për prona? Po, normal. Po, në ka për që zhjenë këta? Për pronat i vlezëve. Bravo. Po si jam i lumtur me opozitën, gjemë falje minot, kur unë jam pensionist më vla. Që të bëjmë? Unë jam minator. E që të bëjmë? E më ka dhonë 25 lek në ditë më vla, ej. Pas ke halë shumë duke. Ua, si s'kam halë, jem shqiptar më vla. Unë e du Shqiprinë. Pa kusht pjeti? Ha? Ha? Që që jemi këtë këna gjënë, jemi në kajk pasurje komplet që në kone në verhojsh dhe kemë punuar të vështë kemi i kongregun që ta bukë kam të dre kam të rrimë me qëratë e rrungës i mështë kese i vodhë gjithë pasanejte, i vodhë gjithë ta që zapton shpirin Shqipëri me jetë. Nuk lidhe zëri me figurën, s'kam, ta thoshtë e zonja hajde dhe, nuk me lidhe zëri me figurën, e kam gabim apo jo? Jo, se ke gabim. Që të themu? Momentalisht, po kalujem momentet mira. Do po thonë, ndihemi komod. Komod. Si e ana maqërantës... E majtë dhe ana djathë. Ju jeni në mes të këtyre dyjeve. Besë se aty hyjim. Pra, je i lumtur? Po. Gjithmonë sytë ka toj kemi. Dhe lumturia atyre. Po të jenë atat lumtur, jemi dhe ne. Automatikisht kalujem dhe ke ne. Dhe këte thot një? Intelektual. Me syza sot. Jo, më që fësit leshi, jo, hiqë fare, s'ka po fësit fare. Asë të lundra, asë të knashe? Asë në bushtet, asë në fare. Si bëhet kjo punë shumë? Politikot, e? A që i lumëtur, dhe e në kushkër shpi buka nuk më hajtë, nga lumëturia që kom për këtë dyja, dhe... Nuk më lidhe të zërë me figurën. Së lidhët. E, zërë, e... Jo hati, ku e shqyën do lapin. E shqyën do lapin, kur së mdelë të nërvizë është aliju. Edhe, po të mos të gjoj, nuk kam nëjë problem. Ti mund kesh halet e tua dhe të qelëskurim që ke halet, që të njëri. Dua të të pyës, je i lumëtur me këto pozitë, me këto pozitë që kemi, ndjesh i lumëtur, ndjesh i kënaqur, këtëm? Shumë i lumëtur. Me një rokë 300 lek, jam i lumëtur fare. Është fati madhë për poplën qytetar, që ka këtë opozit, e në kjo maqëran që quët kjo punë. Po. është fatë për këtë poplën, për këtë komë. Nuk e kuptojnë shumica. Po se kuptojnë? Po kërë më se kuptojnëshin? Kërë desin, du të kuptojnë? Po hadë. Po kjo është punë. Ti e ke kuptuar, zë trofë? E? Unë e kom kuptu. Ku të shkosh? Shko mjekësi moderne, shko ku do moderne. Është fati madhë për këtë popullë. Lëmë këto që e kanë këtë popullë.
kam një pyetje kështu si çik si delikate. Po, po. Nuk do të pyes për hallet çike, s'do mund të kesh hallet. Po. Je i kënaqur nga kjo pozitë, nga kjo pozitë që kemi? Je i lumtur, më thuaj. Të lutem mos më ngatërro me to sepse unë në pozitë kam vetëm grun. Opozitar po vlesë? O, po, jo, që hafë vlesë, nuk kam opozitar. Nuk bashkohen në kërë? Që kam opozitar, vetëm gruë. E kam aty brënda, e këtëm, e kam, nuk e kam ilarë. Ajo që të... Ajo që të në grimë, në grimë. Së të pjusëm për allë tjerë, ti ka s'ke allin brënda në shpjellë? E kam bjallë, unë e kam brënda. Aty mba? Aty. Aty mba? Aty do da mba. Aty mba? Aty do da mba. E mos shikoni, aty mba? Ka një problem kjo? Jo, asgjë, u sjeruam. Gjithë mirë, ke qëtë tjetër? Ke qëtë tjetër? Ta mbyllim? Ke qëtë tjetër? Jo. Nuk ke qëtë tjetër. Ta mbyllim? Mbyllim. Mbyllim. Mos ja prishni lumturin. Mos ja prishni më lumturin këti populli që është i lumtur deri në... Tani ka dhe nga ta që ankohen, por shqyqy që e kemi këtë pozit dhe opozitës në fund ditës, harrojmë halet tona, apo jo, kështë me dojnë të faktët. Unë se jo, unë vetëm një gjithë nuk kuptoj. Kur do marë fund këj mentaliteti që i thuet udhejsit shqyqyr që të kemi, mërë. Falem deri që eksiston, mërë. Marqë nga ditët tona, marqë nga... Nga ditë të gjemi, se nga ditë të mija, jo, mërë vlak, i du për vetëm. E ka ditën 28-orëshe këtë djale. Të lutem, gjemi, ha, gjëja me mirë që të ofron kjo bot, është dëshira për një bot tjetë. Dhe më donë, gjëja me mirë që të ofron një grua, është dëshira për i gru tjetër. Dhe të të marrë në telefon, besër. Alo. Jep të asjerime. E kisha për një shok. Ku do flerëson të? Në balkon. Shkam publicitet. Ama, Juli. E di, e di. Shiko, unë nuk e thash. Po mendoj dy herë para se të flasë. Po basha thash me basha, basha thash. Për çdo problem ose informacion tuaj, Pixpare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 0619-33-33-313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori i lënë sekretarin tonë. Do të ndiqet nga gazetarët e Pixpare. Bravo, vajza, bravo, vajza. Tani gjemi, kthehemi pak tek pjesa më serioze e fiksit për sonte. Merremi sot, çfarë do të trajtojmë sot? Tani, ti e mban mend besoj një skandal para disa kohë që preku spitalin onkologjik, apo jo, ku mjekët kishin bërë një, po them, një rjet për t'i quar, pra në spitale private. Paciente për t'i quar në spital privat, ose për t'i shitur medikamente në për farmaci private. Tani, Netflix fare, këtu, kemi bërë një hulumtim, një, po them, një hetim, po themin, thojza, disa javor për t'i shkuar problemit në thelb dhe për t'a verifikuar si problem, dhe sigur mos mjafton të kjo munges medikamentesh, në rezulton që sot dhe dje, pra dy ditë e fundit, pacientët që vuaj nga kanceri zorës e trash, nuk bëjnë dot rezet. Vinë nga gjithë Shqipëria dhe nuk bëjnë dot rezet. Po, mirë se do regulohë një ditë këto aparatura. Do regulohë, po, ta ndjekim. Disa javë pas skandalit që prek spitalin onkologjik në QSUT, ku mjekët kishin krijuar një skem për të çuar pacientët te privati, ky repart vijon të lëngoj. Qindra pacientë me sëmundje kancerogjene po vuajnë sorollatjet në këtë spital, duke rrezikuar edhe jetën. Fixfare ka bërë një vëzhgim disa javor në spitalin onkologjik në QSUT, ku është konstatuar mungesa e dy medikamenteve të cilat përdoren për kimioterapi. Këto dy medikamente janë irinotekan dhe karboplatin. Irinotekan është një medikament i cili shërben për trajtimin e kancerit të zorës së trash. Karboplatin përdoret për trajtimin e kancerit të avancuar të vezoreve. Thank you.
Bisedoi edhe me kryeinfermierin dhe një infermiere të onkologjikut, të cilët pranojnë se ka mungesë të këtyre medikamenteve. Por çfarë ndodh pacientëve nëse nuk marrin këto medikamente? Mjekja e vet onkologjikut thotë se irinotekan nuk mund të zëvendësohet, ndërsa karboplatin mund të zëvendësohet, por efekti nuk do të jetë i njëjtë. Më tha që shko pyet atë tek zyrtarja, më than për infermierin që nuk ka. Do të më shkosh tek infermieri, çka pyetesh, më qejë. Po për karboplatinin në pandemë nuk ka. Do bëj gjatë që ka një kërë për infermierin, që si janë nuk e zë nuk ka dhe informacion se për në të në. Që parë për njëse më në në shodë në të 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 Pra, si që pam edhe vetë, mjekët e pohojnë me gojnë e tyre që ilaçe s'ka. E pohua. Nuk e di, sepse janë lodhur këta të fiksit, me jetimet e tyre, me vëzhgimet e tyre, disa ditore, disa javore. Por thanë ato më direkt të thanë. Po duhet ta ballafaqojmë si? E rëndësishme është që do zgjidhet Julit. Çështje kohe. Njëu duron pak. Ore, po sa pra duroj se nuk zgjidhet shumë, kur zgjidhet, ha? Si do duroj ai? Çështje ditësh. Si ti thua tjetër që shiko, un kam nevojë për oksigjen, po ja sa ta marrim çik den Elbasan. So oksigjen se skem. Nuk zgjidhet kaq kollaj, domethënë duhet zgjidhet shumë, duhet ishte zgjidhur me qesëra fjala. Pastaj ka edhe një gjë tjetër, terapia nuk duhet të ndërpritet. Se nëse ndërpritet terapia, i bie që ta fillojë edhe herë nga fillimi dhe ne i kuptojmë gjithë vuajtjet e një pacienti kur e rifillon terapi nga fillimi. Por Xhemi fiksi ka shkuar në thel problemi duke shkuar tek zyrat e QSU-s, pastaj tek farmacia e QSU-s duke për të kërkuar për ilaçin, për këto medikamente dhe nuk i ka gjetur. Por me të kaluar rrethimin e QSU-s, çfarë ndodh aty? Te një farmaci private atje kapça gjesh aty e gjem medikamentin. Si, medikamentin spitalor? Shitet aty, moj aty, ka sa të duash. Po, nuk është e lejueshme, nuk mund të ndodhi medikamenti spitalor, duhet gjendet vetëm në spitale, vetëm aty mund të përdoret. Kështu ndodh në Danimark, në këto vende skandinave, ku jetohet si zotëri, po në Shqipëri gjen çdo gjë, vetëm spital nuk e gjen. Duhet keni manipuluar pamjet, se s'ka mundësi. Po, po, ndiqje. Përgjegjësit e pranojnë se ka mungesa të dy medikamenteve, por ato gjenden lehtësisht në farmacitë private edhe pse ilaçe spitalore. Fiksi nuk e gjeti ilaçin në onkologjik, por në farmaci private shumë afër derës së QSU-s. Si, Farmacinë është kushtuar
ka përpërsin që dhvim pastaj, apo? Jemi për një gjithore masinë. E, njerë më tuaj, se përse më tajtë për pagesa, një kesë që ka përsis. Për gjithore. Tjetër, ose jemi në të kani në ketë, që ta bëjmë... Jo, atë jo. A këmë në bëjmë përmë të gjithë? Në gjithë. Në gjithë. Të i gati, dhe më i gati. Ok, të një Kamera e fiksit shkoi në drejtorinë e spitalit Nën Tereza për të pyetur për dy medikamente jetësore. Por edhe në këto zyra, gjen të tjerë pacientë të afërm të tyre që kërkojnë të trajtohen. Sa ka platina, 300 mg. Kam 3 ditë. Që vi ka shumë. Ne kemi trenuajnë se 4 herë si kemi bërë, po presim sot, ishë allatë i dhe me zë gjenë. Për të dhe jo? Apo për një? Për një. Iro në të kanë një bebe. Po për një dhe rapash nuk gjeni, apo? Iro në kanë të. Unë e pashë vimin që nga sjellë nga ministria, që në të kanë për momentin nuk e kemi. Funitori që nga funizon nuk ka gjëndje, dhe po përpishëm një të gjemë në mënyrë të tjetë. Në mund të zonë në lidhje me gjithë ministrisë. Me funksion e ministrën Sapo dhe me Ramën. Nuk isha atë më se atë në cilin një me i drejme. Ti ka ishtë të gjëmi të ashtë në lute, mu së të një një pavartin e një informacionin për me, si që ne nuk nga ka kontaktuar kush, përveç pacientve që vinë me anë tuaj të të knaqë. Po një, e fundit është e hëna. Që ka për të herë që nuk ka marrë në shëgjim me kimoterapis për mungjes medikamentit? E ka për të herë? E ka për të herë. Kam 3 ditë që vi dhe nuk... Karboplatini, të dini tina është gjëndje. Unë isha të bisedova dhe me kërë infirmierin, edhe me infirmierin dhe më thanë që nuk ka është në mungesë. Isha dhe dje pyet edhe sot për sëri. Karboplatini, po them shumë, në dini tina është gjëndje. Për i rinu të kanin, ju tash që nuk e kemi gjëndje, për shkak të një problematike të raportuar nga operatori, që nuk varet nga nesë duam nesë spital, a i nuk në e sjell, ka kontratën për në e sjell, që shë... Po, problemi është që kemi 8 terapi për të bërë dhe 4 akoma nuk i kemi bërë, nga cilat vetëm 2 kemi bërë sakta. E, ku thërë? Qëfarë, Emilio Garda? Në shumë të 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 Që kam të që të kërë? Êshtë të kërë në që parë, dhe në parë në shkojë të që është dhe ishte në të vërdet ishte. Po. Kuse këtë herë? Jo. Fiksfare kërkoi një informacion zyrtar nga Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza. Ky institucion, në përgjigjen e tyre shprehet se, lidhur me kërkesën tuaj për barin Irino Tekan, ju informojmë se kemi furnizim të mjaftueshëm për të mbuluar nevojat, dhe çdo pacient është duke marr terapinë e indikuar nga mjekët. Mëtej në përgjigje që QSUT shton se ka një kontrat në fuqi për furnizim me bar Irino Tekan dhe furnizimi ka qenë periodik, por me raste sporadike kemi pasur vonesa në furnizimin me këtë medikament, pra pranon se ka pasur vonesa në furnizimin me këtë medikament. Ndërkohë, për mungesën e barit karboplatin, QSUT shkruan se ka kontratë lidhur për furnizimin e ti, por si pasoj e problematikave të prodhimit her pasere kemi hasur në mungesa, të cilat lidhen me prodhimin, jo me fondet apo procedurat e QSUT-s. Nga ana jon, janë marrë të gjitha masat për të mbuluar nevojat. Për të dyja ilaçet, drejtoria e spitalit ka pranuar se ka mungesa. Mungesa të cilat sorollasin edhe rrezikojnë jetën e pacientëve me sëmundje të rënda. Ha. Ja pra, ilaçe edhe kemi edhe s'kemi. 2 ditë kemi, 3 ditë s'kemi. Po pra, po. Tani pacienti mund vit ditët që kemi. Ikin e vin, si dritat. Po pa. Jo me motor, jo. Jo me motor, jo. Nuk funksionon kështu. Nuk mund ikin e të vin ilaçet. Ilaçet duhet të jenë sepse terapia nuk mund të ndërpritet. Kjo është logjika këtu. Sepse i smuri nuk mund ta ribëj terapinë, se nuk është se i bën mirë. Tani, mirë kjo ilaçeve se ja po i gjekemi në privat, ja po shesim shpinë dhe po i blejmë. Çfarë halli tjetër ke? Tani, problemi është se nuk punojnë as aparaturat e rrezeve që janë të domosdoshme në këto terapi. Ato do rregullohen, po pse s'duroni ca ditë? Ore, po nuk durojmë, po s'është puna me durojmë ne, po nuk pret smundja, mojti smundja avancon dhe problemi është këtu që mjekët i marrin vet pacientët në telefon familjar dhe i thonë: "Alo, shiko, nuk kemi rreze sot, se s'kemi." Tash e rëndësishme është që ta e njofton tjetër. Ai vuan i shkreti nga një smundje që është gati e pashërueshme tani. E kupton paktën ato ditë të fundit, a mund t'i trajtojmë si njerëz këta, njerëzit që vinë atje?
Apo jo Xhemi, po si ti je dakord ti se normal se ti edhe ikim dhe vin thot edhe ikim dhe vin. Okej, nuk jam dakord me njerëzit që s'kan durim fare. Ndiqem, ndiqem. Në redaksinë e Fix Fare kanë mbërritur të tjera informacione për spitalin onkologjik. Pacientë dhe familjarë të tyre ankohen edhe për aparatin e rrezeve, i cili ju bëhet të sëmurve me kancer të zorrës së trash. Këta pacient duhet të bëjnë një seri trajtimesh 5 herë në javë, nga e hëna në të premte, pa ndërprerje. I gjithë procesi zgjat rreth 1 muaj, por ditën e mërkurë, si dhe sot, pacientët dhe familjarët të tyre janë lajmëruar nga stafi i onkologjikut se ky aparat është prishur. Sipas mjekëve dhe personelit, po bëhet një tentativë për ta rregulluar, por ajo dështoi të mërkurën dhe të enten pra ditën e sotme. Për ditën e premte, stafi shkruan se me shpresë të Zotit. Ja pra që humanizëm ka, njerëzillëk ka, për s'ka aparatura. Tani këtu këto i duan të gjitha, se kuptoj, nuk u knaqet kur. Po ti je fiks në sintoninë e partisë tënde. Pra punë ka, po s'ka profesionist. Ora edhe një herë, të lutem. Si kam, shok dhe shoqet Ministrisë së Shëndetësisë. Shok dhe shoqet spitaleve. A ka mundësi të mos i mungoj asgjë këtyre njerëzve që vinë, s'kan dhe parat i blejnë në privat. Tja ti jenë atje, ti bë terapia e sakt nga A-ja te Z-ja, që të paktën ti ndizet një dritë në fund tunelit atje për jetën. Le ç'a thot Xhemi, ju lutem. Kaq. Po them një gjë më, ë? Unë të fus një publicitet tani edhe ta fik dritën, çove xhove se. Publicitet. Bravo vajza, bravo vajza. Si pa humor të shoh sot Juli. Mos ke nevojë të pish një birrë, ë? Po, mund ta pi një birrë, po do ta pi me miqtë vërtet. Këtë Elbarin gigant këtu, ë? Do të them prapë s'do e pish me mua. A je mikja ime vërtet ti? Jo. Okej, do ta ndaj me Xhemin. Do ndaj një karikaturë tani bashk. Me miqtë vërtet. A? Sa bukur? E rëndësishme është ajo që ç'na bëri interneti, ç'na bëri? Jo, nuk qanë. Na bërit harrojnë familjen. Që disa orë ka që flenë aty. Kjo që i ka si puna asaj që ishi porinim në shtëpi dhe na iku interneti një dark. Edhe folëm ato të shtëpisë. Ishin njerëz shumë të mirë. Ty mos të ik internetin ndonjëherë, domethënë. Se nuk e di se ç'do shohin ata të shtëpisë. Kjo që tash ishte shumë e vjetër. E vjetër sa. E kanë gjetur te sarkofagu i Keopsit. Ja kanë gjetur këtu dhe aty shkruante këtë, më ka treguar gjyshi. Tregon shumë për moshën tënde, Juli. Po kemi edhe monitorimet, sot. Kemi. Shohim që kemi bërë të monitorimet, shohim. Juli, qëfar më ndonë Berta Lia e për OKB-an? Po ku di që unë ta të gjojmë? OKB-a është organizata më pa asni influence në botë. Nuk zhjithë do të asë gjë, bile asë brek të veta si mbelen do të. Po që se nuk fundën budgete nga Amerika. Jo, po ta them kështu. Na mo Berti, po thuj atyre të OKB-s shkojnë të tregu që anë marrin ca mbathje, ca gjera, ca... Po për pikturën e Berti, çfarë mendon? Kush unë? Është inexistente, është kotë farë. Asë brek të veta si mbelen do të.
O, Gjemi, qa këndon në dushti? Un? Oj, du de du die. Po ti, Julie? Un këndoj këtë, moj Rudina ti pse më le. Po, Rudina val, qfar këndon në dush? Rudina se dim, po dim qa këndon Silva. Se lali gjan gjan, lali gjan gjan, lali gjan gjan të ka. Hej, lali gjan gjan, lali gjan gjan, lali gjan gjan. Ah, moj lali, moj lali. Cila është kënga që këndon në dush për të relaksuar? Në dush? Lali gjan gjan, lali gjan gjan. Julie, më ndaloj policia seksuale më brëm? Seksuale apo emocionale, mëj vajzë? Seksuale më ndaloj. Qyqja. Gjukata kushtetuese Aktualix është në duar të policisë seksuale ose emocionale. Qa të sot kjo, që në habite? Policisë seksuale ose emocionale. Mos në nga troni policit të shi, o Basir, Basir, mos në nga troni policit, ju lutëm të shi. Jo, sa bitëm, të bitë në ta që bëngë shumë të lëverë. Keni hullu kome zbërthe dhe njerëtë? Kolekte ndërruar, ta kanë publikuar edhe, më shkëm mesaje save die një katë kushtetuese. Julien, i hodhe plerat sot? Jo, mi lasht të dera. Si mo të dera? Po të dera me se vjen Sazani i meri hedh vetë. Sazan guri? Marë plerat, vetë mi atë, kujdes, lajgjës. Marë të lajgjës, gjotë didi. Po si nuk i vrasë, do të me pambuk këta të lajgjës. A i prapë për mërë, marë lëtë plerën para aty në rrugë. Por nuk vitën dhe s'me pambukëve. Ah, që se kam këtë Sazanin komshi. Jepi numërin e telefoni se erdi. Po, e që vështi. Marë plerat, vetë mi atë, kujdes, lajgjës. Marë të lajgjës, gjotë didi. Kemë bëjtër në fund. Kjo ishte fiksi të dashur miq për sonte, por do Gjemi, radha jote nuk flasë më. Vajza, është momenti juaj të na ndriçoni këtë studio me hire të televizje tuaj. Unë do marë Julin edhe... Ajde, qika, zjarë qika. Eri, natë në miq. Po Gjemi, më prit, më vajzë, më prit. Eri, zhë bërë i bërë. Jam bërë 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 bërë